Vëmendja tani do të shkoj në kinematografi. Sot do të kemi një intervistë në një lidhje Skype në fakt me aktorin Alban Ukaj. Në fakt të kemi dëgjuar emrin e tij kur është nominuar edhe filmi që ai ka luajtur Quo Vadis Aida dhe sot me ne përshëndetje Alban. Përshëndetje. Përshëndetje. Alban, me njëherë do të nisë me nominimin në Oscars, kemi parë reagimin tënd, emocionin tënd, Quo Vadis Aida, në fakt, kemi dëgjuar shumë për këtë film. Alban, fillimisht të pyes si je dhe më pas më trego për gjitha emocionet. Fillimisht jam mirë, faleminderit, shpresoj që të jeni mirë. Faleminderit. Tash kohëve të fundit po mundohemi më adaptu në këto intervistat me Skype, me njërë të tjera të komunikimit, po unë jam mirë, kam punu kur ma shumë se gjatësaj periudhës të pandemis që për shumë tash. Në basë Quo Vadis Aida ka ndodhë dhe disa projekte tjera, gjirime, seriale dhe shfaqe teatrale, po ashtu. Edhe pse ka kalu tash një periudhë prej kohës të nominimit për Oscar, prapë se prapë unë i kam disa suvenire emocionale i kam majtë mrenda. Ka diçka akoma. Ka, jemi një ekip që ko pas kohë shifëmi prapë, takohemi, bisedojmë, bisedojmë për periudhën e gjirimeve, bisedojmë për procesin e përgatitjeve para se me fillu gjirimet. Edhe ka dasht edhe fati që me regjisorin Jas Milashbani që jemi fqik të në Sarajevë dhe shpesh e pime dhe kafe në mëngjesit bashk. Paske gogja emocione, shoh dhe më thënë që e përjeton akoma, por më trego pak, më sa kuptova pas filmit Quo Vadis Aida të kanë ardhur shumë oferta punë, më bërë shumë qefi, sepse për një aktor, fakt është një qëllim më tej. Alban, duhet të ndalëm momentin që kuptove qëfar po ndodhte, me nominimin në Oscars, a është diçka që çdo aktor ndërron, apo si është e vërteta, si është përjetimi i aktorit? Neve temë sinqerisht në zuri pak me një moment shumë të jo favorshëm, se në atë kohë Bosnia ndoshta ishte njëra ndër vendet më të prekura me Covid në Evropë, edhe kishim shumë shok që ishin të infektuar, edhe momentin kër kemi marrë vesh lajmin që është nominu për Oscar, regjisorja Jasmila dhe producenti Damirba Ibrahimovic kanë qenë të infektuar dytë. Edhe kemi pasin farë loj, stresi paralel edhe rrëth njerëzve që i kemi që i duham, që i kemi të afrët, duko brengos për gjendjen shëndetësore të tyre, po edhe ishte hera parë që për mu personalisht një film ishte aq afër, edhe me kohë e kuptoni që me një, mu bën gati gjysma jetë në Sarajevë, gjysma në Prishtinë. Në fakt të ti e në Sarajevë në këtë momentë? Unë jam Sarajevë në momentë, një Sarajevë që 20 vite. Në fakt po, ti ke një jetë aty. Duat të ndalësha pak tek ngjarja e filmit, është një ngjarje e vërtet, bazuar në masakrën e Srebrenicës. A është vështirë të aktrosh në një skenar të tilë Albanës? Ti ke pasur edhe rolin e përkësysit Tarik, apo jo? Më trego dhe për rolin tëndë. Masakra, si përjetohet e kësa e interpreton? Ne i themi genocid edhe në fjallorin internacional, e rësye se gjukata e ka shpallë si genocid. Genocidin Srebrenic është njona për ngjarjeve ma tragjike, ndoshta që ka ndohë mas luftës dy botnore, sidomos këto luftrat e fundit një Jugoslavi, këto trazirat balkanike. Une patin fatkeci që thojnë personatin cilin e luje njohë dhe personalisht, është njerin ata pak djemë që kanë shpëtu ato dit në genocidin Srebrenicës. Kam kalu një ko, ne jemi iniciatorët një performance që mbahet çdo vit, me 11 korrik, kur është përvjetori i Srebrenicës, teatri jonë dhe kompania cilin unë e kam private, e bëjmë, i ledzojmë 8378 emrat njërëve që kanë humbë jetën në Srebrenicë, ti numëroni vetëm
emrat ju duhet afro 3 orës gjysëm. Shumë shpesh e kam vizitu Srebrenicën, qendrën memoriale kam vizitu disa herë, kam taku nanat e Srebrenicës, është një përgjësi e veçantë, është një histori e vonshme, edhe keni një përgjësi të madhe, edhe është një tremë e madhe kur dilni para kamerave, se dini se diçka do të mbetet në arkivën e atyre njerëzve që ko pas kohë në kujtesin e nevoj me pa filmin, apo me pa ndeshfaqe që mirët në atim. Pra e ke përjetuar edhe shumë thellë dhe ty këtë gjenocid. Ndërko, pavarësisht nominimit, fatkesisht nuk patëm një triumf. Po sa ndikoj të këty kjo gjë? Sepse është një arritje shumë e madhe dhe vetëm nominimi, si themi ne më rëndësi pjesëmarrja, po kjo pjesëmarrje ka të bëjë shumë. Ne kemi një farloj kompleksi në këto vendet e Balkanit, themi që mas pari, kër i ndojmë mjetet për një skenar të mirë, themi, a do të merë kjo pjesë në festivalje, po e dim në a do të merë pjesë. Dyta, masi që shkojmë festivalit, thët atëherë nuk murë shmim. Filmi Kovalit nuk është bo për Oscar, të bo në një tjetër. Po, kjo që ndodhi ishte e bukura e saj se e pat rastin një numër i madhi njerëzve me pa, edhe pse në këto kushte pandemije, po prapë se prapë qëllimin e pat dvetin e arriti, se është film që bëndë ndoshta një herë në 50 vjetë, në 30 vjetë ndoshta, po prapë po them qëllimin e ka arritë, edhe po është e knaqësia që e dini që njëni prej festivaleve çmimi ma prestigjios në fakt në kinematografin botnore, ka që nominume dhe Kovati Saida, edhe kjo ju mbetët gjithmonë me siguri kujtesën. Kush e di edhe filmat e tjerë që mund të bësh, mund të arrin edhe triumfin, po s'kanë si rëndësi ka që bën një projekte që mbesin në kohë dhe që flasin edhe për fakte historike, ashtu si kurse edhe të Kovati Saida. Mendon që roli ytë ishte aji i duhuri në këtë film, Alban? Roli ishte aji që e kisha për momentin, edhe e kam bëhë me përkushtimin matë-matë, është ndër roli dytësore, nuk është roli parësorë, po me kalimin e viteve kuptojnë, une personalisht kuptojnë diçka që kuptohet, mos t'ingloj tash shumë odest me klishena, gjithmonë duham të marrë në roli më të mëdha. Po me kohë kuptojnë diçka që është me rëndësi procesin në cilin kaloni deri në ndërtimin e rezultatit final të një filmit. Edhe në fakt, nuk është me rëndësi rezultati, është me rëndësi procesin cilin keni kalu. Se nëse ka qenë studioz, nëse ka qenë i sinqert, atëherë rezultati nuk besoj se do të ketë mangësi. Po, une kam bëhë, thash edhe njerë, matë mirën timën, jam përgatit afro 8 mujë për rolin, kam qenë në pak kombujtë që thojmë na dhe në shtëpinë e personit në cilin e luajnë këtë rast, edhe kam lexuar dhe kam pa dikur edhe 360 dhe diçka orë materiale gjykime dhe materiale autentike të masakrës dhe gjenocidit të Srebrenicës. Në fakt, do të qëndroja pak edhe tek fakti që ti je një person që shpeshherë ngre zërin për gjëra sociale, gjëra që nuk shkojnë, sidomos debaton shpesh edhe për të shkuarën, Alban, do të thonë edhe në statuset e tua, je një person që gjithmonë ngre zërin. Përse kaq i ndjeshëm, çfarë do të ndryshosh ti? Unë jam rrit një periudhë në Prishtinë. Unë jam lindu në vitë 1980, babajnë e kam pasë në fakt, ashtë është në pension, gazetar, ka punu për qitha mediumet e ishë Jugoslavisë në të kohë edhe. Nonë e kam pasë doktore shkencave të historisë, edhe ka qenë forumin e gruas, Kosovë nuk ka pasë polici, Kosovë e ka pasë një polici dhunshme. Më kujtohet shtëpin tonë, kur ka pasë gra, treja, cilat kanë qenë dhunuara, të maltretuara nga burrat, nga bakshortet e tynë, dhe kanë arë shpinë tonë se ka qenë marre
me paraqit rastin policinë serbe në atë kohë. Edhe në mundu njerëzit me pas një farë lojtë solidariteti, mi regullu gjanët mrenda shpiz, që thonjë. Edhe unë jëmë rritë në të periudin, me jëmë rritë periudin e protestave, jëmë rritë periudin kërën kemi pas drejt me shku në shkolla, kërën kemi qene për shtëpi private, shkolla për drume. 8 vite e marrë me basketbol, 8 vite basketbolin e kemi lujt në... profesionalisht e marrë me basketbol dhe kemi lujt ku kemi mbrim, në shin, vor, me tuberkulozë, pa tuberkulozë, të është me rëndësi. Edhe unë e ka marrë prej Kosovës në Bosnë, ka marrë me një vend që ka qenë shumë i shkatërum edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin psikologjik, edhe në aspektin shpirtënor, që dikur ka qenë qendër kulturës në Sarajevë, edhe i këmë dhonë, po kanë mbjetu 4 vjetë në rëthim qelikt, kam pas dikur edhe 120 premier anë të atër, që është rast unik në Evropë, më kanë do në doshtë asë gjatë lutës dy botënorë të shka e tilë, edhe teatri në cilin unë jam i punësum quhet teatri luftës të Sarajevës, është njërë për teatrëve të ralla që është ndërtu gjatë periudës luftës. Edhe unë i këmë dhonë vetit një detyr, i këmë dhonë vetit jam vetu që do të flasë për të padrejtësi që mu më shqetson. Edhe ta shivon, ma të i përmendet statuset, të ta shumë borë relevante për patkes. Normal. Për shembol një ti ta quj tashi, njëri prej kant autorve, ma të njoftë në Kosovar, fletë për gegnishten edhe për ata që e flasin gegnishten në Tiran si dikush që nuk do të ketë sukses vetëm për shkak të zanoreve hundore. Dhe unë e kam shkru, është fjallë për Mijen Kelmendin, cilin poshtu e kam pasë këshin në Prishtinë, edhe mundet dikush me ndëgju diçka të tim, edhe me mendu që vërtet është ashtu. Une pa tjetër që do të angrisë zanin se mendoj që në gjana që në shumë të rëzikshme, edhe që nuk do të duheshin të ndodhin, do mas për e dikuj që e ka një respekt madhë në publikun. E kuptoj. Në Tiran, në Prishtin, pa marrë parës. E kushtë, dhe bën mirë që ngrejtë zërin. Ndërko Albana në 30-20 vite aktrim, nuk e di paka shumë sa janë, atë e di më mirë. Kjo profesion, a ka përmjësim edhe në Prishtin, edhe në Kosovë, se ti shkone vjenë pa tjetër. Si e she? Mendon të qëndrosh në Bosnje, të kthesh në Kosovë? U ba 20 vite gati, që jam në Bosnë, kam dërtu familje. Që që zbesoj që do levizën. Por Prishtina pa marë parasysh që nuk jam për momentin atje, enda është e imja. Ashtu si është edhe Tirana. Ashtu është. Nuk i dijet asë njëherë, ndo është edhe në një periudhë të afërt. Mund të ndodhi. Për mundet me ndohë. Projekti radhe sili është Alban? Ke diçka që po gjironë? Projekti radhës është Dani Stanović, regjisori i filmit nëse ju kujtohet No Man's Land, apo Nisja Zemlja, i cili ka marrë Oscarin i kohë, është duke pregatit një serial televiziv me miniseries me 5 epizoda, është serial kriminalistik. Unë e luin një atashe kulturës të ambasadës franqezën Sarajevë. Ato jemi duke pregatit. Është një qëka që duhet përmend pa tjetër në nëntor, dhe vitit kalum, kemi gjiru në Tiran me një miktimin që e kom bo mik gjatë gjirimeve, Ergjus Meta, edhe jam i bindun që këtë emrë dhe të ndërgjani shumë shpet. Shumë sukses edhe më prandaj të pyta, sepse doja të dija që farke në duar. Alban, ishte vërtet kënaqësi që folëm bashkë, edhe nderë që fola me një artist si ti, të falenderoj shumë. Ju falenderit. Ishte kënaqësi, mirë pafshim. Mirë, të dashumish, ne do të ritakojemi nesër në 17:50 në Kanal Vision Plus, nga unë, kaloni një mbrëmje të bukur, mirë pafshim.